Të nderuar të shikues, mirëmbrëma dhe mirëserdhët në edicionin tjetër të emisionit ton Bashkimi Evropian dhe ne. Sot i kemi dedikuar kohë dhe minuta një teme të veçantë të cila dhe zhvillimeve të fundit në Ballkanin Perëndimor dhe më gjerë, skenës geopolitike dhe zhvillimeve atje dhe si ndikojnë impakti i tyre në vetë procesin eurointegrues të vendit tonë. Në këtë temë do diskutojmë me një mysafir të veçantë, njohësi mirë me përvojë të gjatë në diplomaci dhe skena ndërkombëtare, ish ambasadorin zotin Muhamet Halili. Mirëseardhët në emisionin tonë. Mirësoj, faleminderit në ftesën. Kënaqësi. Si që përmenda pak më parë, përmenda zhvillimet në Ballkanin Perëndimor dhe zhvillimet në skena ndërkombëtare, të cilat kohën e fundit janë edhe mjaft aktive dhe kanë një impakt të drejtë për drejtë edhe në zhvillimet në vendin tonë, pasi që jemi një shtet i brisht. Do doja fillimisht të ndalemi në protestat ndoshta të Serbisë në shtetin e Serbisë ku i kishim pak më të freskëta dhe impaktin e tyre të cilin mund ta kenë apo orientimin të cilin mund t'ja japin këtij shteti më tutje. Unë gjykoj se protestat në Serbi janë të një kohë të gjatë, por shkasi i asaj është ajo që është gjendje imanente në gjitha vendet e Ballkanit, pak a shumë në një shtet më tepër, një shtet më pak. Dihet e kaluara se këto protesta nisën si shkak i shembjeje të një pjesë të një godinës ku vdiqën gjithsesi humbën jetën e tyre mbi 15 persona. E ajo kishte të bëjë me mos respektimin e kritereve të ndërtimit në Novi Sad të asaj godine. Por ajo që është esenciale, sipas meje, është se lëvizja studenteske në Serbi, qoftë tash, qoftë në kohën e ish Jugosllavisë, ka qenë gjithnjë aktive, edhe gjithnjë nuk ka qenë thjesht e lidhur për një opsion politik, por kanë vepruar si organizatë masovike, jo qeveritare, e cila ka të bëjë me zhvillimin e shkencës, edukatës, arsimit. Në dallim me vende tjera, ku studentët nuk janë aktiv aq sa të duhej sipas moshës, edukimit dhe karakterit të tyre. Mua më kujtohet viti 68, ku në tërë botën, duke filluar prej Francës, në udhëheqjen e shkrimtarit, filozofit Jean-Paul Sartre, Franca u okupua për krejt lëvizjeve studenteske, edhe një kohë të gjatë u paralizua vendi, sepse temë kryesore e atëherë ishte mos përfilja e studentëve, mos përfilja e të rive, mos përfilja e qytetarit të thjesht, por gjithsesi ndeja në një shkëmb më të lartë të birokracisë politike. Të njëjtat valë nuk e lanë pa e përshkruar atëherë edhe ish Jugosllavinë, edhe në Beograd, më kujtohet, pati demonstrata shumë herë më masovike se këto, por klasa politike atëshme kishte më dyshje atë intervenoj politikisht, atë intervenoj me polici, më në fund ndodhi në gjithë këtë të llovit madhe, ndodhi një njeri i cili doli pak, por jo pak, por shumë më i mençur se të tjerët, udhëheqësi i atëhershëm Tito, i cili u dha të drejtë studentëve. Lëvizjet e tashme në Serbi janë e kundërta e veprimit të klasës politike në Jugosllavinë e atërshme. Edhe kryetari, edhe kryeministri, gjitha postet i ka pas Vučić i Serbisë, nuk e pati atë guxim që këtë problem të shikoj në prizmën e asaj si e shikojnë studentët.
si një dështim të aparatit shtetëror, si një çështje të luftimit të krimit dhe korrupsionit, por tentohej që fajet të cilët i ka bërë qeveria dhe klasat qeverise në Serbi t'ja hudhi të rive, se kinse ata janë nën komandën e perëndimit. Ky fjalor në komandën e perëndimit ishte vetëm në kohën e socializmit në gjithë Evropën atëherë. Çdo gjë që bëj, fajet i kishte imperializmi amerikan. Ndërsa për udhëheqjen politike të Shqipërisë, ato ishin dy. Fajtori ishte imperializmi amerikan edhe revizionizmi sovjetik. Normal se shtetet e mëdha, duke shikuar interesat e tyre, kanë ndikim në zhvillimet politike gjithkund në Evropë dhe në botë. Edhe synojnë të përfitojnë në rastin tonë edhe në rastin e vendeve të Ballkanit. Së paku 30 viteve të fundit mjaft aktiv është lëvizja e Sorosit me të ashtu quajtur shoqëri e hapur, ku finansoi projekte të ndryshme. Kinse duhet të zhvillohet një shoqëri demokratike, por ajo nuk ishte ajo. Ajo doli se aty janë përzi interesat të ndryshme të shteteve të cilat kanë interesa komerciale, sociale, ekonomike, madje edhe interesa politike. Kjo që ndodh në Serbi nuk do të thotë se patjetër duhet të ketë impakt edhe në shtete tjera të cilat kufizohen me Serbinë. Po që se studentët në Serbi kanë organizuar diçka që i kanë kritikuar dobësitë e klasës udhëheqëse politike në Serbi. Edhe po që se kemi rastësisht identike me ato ngjarje atje, nuk do thotë që ne t'i kopjojmë ato situata dhe t'i bartim këtu. Por fuqitë të mëdha, në rastin tonë, kjo është një mirëseardhje për Rusinë, sepse ajo është interesuar që ta destabilizoj jo vetëm Ballkanin, destabilizoj Ukrainën. Këtu edhe desha dalim, do të thënë raportet Serbi-Rusi-Kin. Do të thënë orientimi vetë pushtetit të cilin e shohim. A i lën hapësirë një ndikimi tjetër dhe jo frymës të Bashkimit Evropian në këtë pjesë? Po pikërisht aty i ka edhe kritikat më të mëdha Serbia në raportet vjetore, të cilat i jep për çdo shtet veç e veç. Dihet se për Maqedoninë gati në çdo raport vjetor shkruhet se problema shkrimi dhe korrupsioni i shtresave të larta politike. Edhe synimit është që BE-ja ka dhënë dhe jep instruksione që Maqedonia e Veriut së paku duhet që ta luftoj krimin dhe korrupsionin, ndërsa përgjigja e jonë ka dhe çdo qeverie e posa ardhur në qeverisje, është se synim do ta ketë luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, por duke u mshehur mbas luftës së korrupsionit dhe krimit të organizuar, mbas ngelin reformat, të cilët i përcaktojnë gjithnjë BE-ja për çdo vend veç e veç. Ne deri më tash qeveritë tona kanë bërë kush disa plane për reforma, qoftë ekonomike, qoftë në administratën publike. Mirë po këto reforma nuk i kanë çu deri në fund. Për shkaqe shumë të ndryshme, por në rastin tonë shkaku kryesor është mos funksionimi i sistemit juridik këtu. Edhe pse po bëhen përpjekje shumëta, nuk është arritur në atë pikë që sistemi juridik të reformohet, të ikë nga korrupsioni, që të shkoj ka një drejtësi e barabartë për gjithëve,
jo një drejtësi selektive ashtu si që mundohen gjithë një opozitat të thonë, se derisa ata janë në qeveri, nuk i shohin se drejtësia është selektive. Derisa bëhet fjalë për drejtësi e cila lidhet me farefisninë e politikanëve, atëherë ajo është drejtësi ideale. Dhe ashtu duhet shteti të veprojë. Por kur drejtësia i prek personat të cilët e shkelin drejtësinë janë të farefisnisë të politikanëve dhe farefisnisë të partive politike, atëherë del ajo se kinse është gjë e montuar, kinse nuk është e vërtet. Jurisprudenca, sistemi juridik sipas tyre gëzon një mbështetje popullore në percepcionin e përgjithshëm, ndërsa duke i ignoruar këto realitete, ne me vitet të tëra kemi situata ku percepcioni për jurisprudencën, për drejtësinë, shtetin së drejtës ka ra në nivele shumë të ulta, madje duke u barazuar dikur 5%, tash së fundit edhe 2%. Po, kjo ka sjell edhe në mosbesimin e qytetarëve në institucione gjyqësore, prandaj edhe shumica nga qytetarët janë tërhikur edhe vetë nga ajo që duan t'i paraqesin rastet nuk munden apo nuk kanë besim në gjyqësore të tjera. Gjithashtu edhe zhvillimet e fundit me Këshillin Gjyqësor i kemi parasysh, të shpresojmë se do të ndryshojnë. Filluam me Serbinë për shkak se i kishim aktuale dhe shumë të freskëta protestat, por gjithashtu e kemi edhe një situatë të brisht në Shqipëri para zgjedhjeve, gjithashtu me aktivitetet e SPAK-ut dhe burgosjen e disa nga deputetët të cilët mund të jenë në lista të deputetëve. A do në të thotë se me procesin e reformave në këtë drejtim Shqipëria po ecën pak më shpejt? Është gjykimi i përgjithshëm i institucioneve të BE-s se Shqipëria ka bërë përparim të dukshëm në këtë lëmije dhe si rezultati atij përparimi asaj i ja dhanë shansin që të shkojë edhe një hap përpara në hapjen e kaptinave për negociata për antarësim të plot në BE. Edhe këtu nuk ka dilema. Mirë po, duke dashur që këtë proces të çojë deri në fund, Zoti Rama bëri edhe gabime, për arsye se nuk ishte psikikisht i gatshëm të pranojë se ajo e cila vlen për gjithë qytetarët, për gjithë funksionarët, të cilët në një farë mënyrë ose tjetrin ka bërë korupcion, e shteti së drejtës është marrë me ta edhe i ka dënuar, shumë prej tyre i ka burgosur, disa i ka paraburgosur, derisa institucionet e drejtësisë, SPAK-u, mos harrojmë se zoti Dumani pati një mirënjohje publike nga ana e ish sekretarit shtetëror të SBA-ve për luftën e tij të suksesshme kundër korrupsionit. Edhe një njeri i tillë i cili është në krye të sistemit të gjykatave në Shqipëri të merr një përkraje publike është gjë e madhe edhe për atë, edhe për familjen e tij dhe për karrierën e tij, sepse atij i hapin dyert pastaj të depërtoj dhe të emërohet në institucionet e Bashkimit Evropian në luftën kundër korrupsionit. Por ajo që zoti Rama nuk ishte konsekuent deri në fund, ndodhi kur u hap çështja e korrupsionit zotit Veliaj, i cili faktikisht u theq me shtetin e dytë të Shqipërisë, Tiranën, sepse një pjesë e madhe e popullatës Shqipërisë jeton në Tiranë si kryeqytet, edhe si një territori i cili është i zhvilluar ekonomikisht në aspektin kulturor, në aspektin social e kështu me radhë. Dhe atëherë pak e ndroi qëndrimin. Dukshëm e ndroi gjë që nuk flet për korektësinë e tij ndaj institucionit për cilin ai ka shumë kontribut në themelimin e tij.
Se ne e patëm rastin e një spaku këtu në Maqedoni që e themeluan me aminin e gjithë partive politike. Por kur filloi pastaj prokuroria speciale këtu të tentoj, jo t'i ndjek, po të tentoj t'i ndjek funksionarët e lartë, atëherë duke dashur që t'i ikin ndjekjes prokurorisë speciale këtu, morën, krijuan afera edhe e shkarkuan prokuroren, e cila për fat keq e pat një shans ideale që të bëhet një prokurore e përmendur, sepse u bë pjesë e folklorit të diskutimit në çdo shtëpi, shembulli i asaj ekipe që me të drejtë dilte prononconte se do të hapin çështje të ndjekjes për personat që e kanë plaçkitur shtetin, por më vonë naiviteti i asaj si prokurore, ndoshta edhe pa përgatitja e shumë të adekuate për të marrë me këto sfida, vetë mbaroi aty ku tentonte të shtoi krerët e mëdha të politikës. Ajo harroi se krerët e mëdha të politikës janë më të zhdërvjellë se ajo në këto çështje dhe më të sprovuar. Edhe e lejoj vetveten që të tërpnohet për gjëra krejt minimale për cilat nuk ka deshte dhe fare të mendoje se duhet t'i bëj. Kjo edhe ndikon drejt për drejt në besimin e qytetarëve tek, mos flasim për institucione shtetërore, por edhe në organet të cilat formohen, apo trupat të cilat formohen për ta luftuar krimin dhe korrupsionin në vend. Nga Shqipëria do dua të dal pak dhe të flasim për zhvillimet në Kosovë, të zhvillimet e fundit, raportin me Serbinë. Serbia ka një kusht, njohjen e pavarësisë Kosovës, Kosova i ka edhe obligimet të cilat duhet i kryen, një proces i cili po shkon pak më ngadalë, por duke marrë parasysh këto shtetet të cilat na rrethojnë dhe na lidhin ndoshta edhe etnikisht, zhvillimet në këto pjesë, çka mund të thoni për zhvillimet e fundit në Kosovë? Në Kosovë situata është shumë më delikate. Për dy gjëra. Është shumë më delikate sepse qeverisja deri tashme, edhe shpresoj edhe të ardhmen, sepse është ku ka fundi ai procesi i krijimit një qeverie të re, shpresoj përsëri të jetë nga zoti Albin Kurti. Kjo qeveri ka pasur dy kundërshtar të mëdhej politik. Ka pas një kundërshtar Serbinë e cila zakonisht e quan të kaluarën sepse ka pas benefite ekonomike jo vetëm Serbia, por edhe krejt Jugosllavia. Se ata e kanë shfryzuar Kosovën si koloni të tyre. Edhe pse faktikisht Kosova ka qenë edhe pse në mburojjen e autonomisë, po faktikisht ka qenë një republikë. Jo plotësisht e barabartë me gjitha republikat tjera, po një republikë e cila ka funksionuar ekonomikisht e eksploatuar nga Jugoslavia, por në aspektin shëndetësor, arsimor, e ecur barabartë me republikat tjera fal angazhimit të klasës punëtore, intelektuale të Kosovës. Edhe politikanëve, edhe pse kanë qenë në numër, disa prej tyre kanë qenë të përkrahur dhe mbështetur nga strukturat politike të Jugosllavisë, por megjithatë Republika ka funksionuar në suaza të nevojshme. Duke e qajtur momentin që definitivisht Serbia e ka humbur më Kosovën, edhe Kosova ecën përpara si republikë e zhvilluar evropiane, dhe rallë shtet në Ballkan ka pas një zhvillim ekonomik të atill si që ka pas Kosova viteve të fundit. Se në kohën e krizave ekonomike viti 2008 në Evropë,
për Evropën ishte rezultati madh, po që se një funksionar një shteti thoshte se ja, Gjermania ka pas të zënë për shembull rritjen ekonomike 2.5% vjetore, ose atëherë më kujtohet Belgjika kishte rritjen ekonomike 0%, por nuk ishte -5, -4 kështu me radhë. Edhe gjitha shtetet evropiane e mirshin si shembull Belgjikën, janë ka arritur që mos bie ekonomia e saj në recesion. E tash opozita shqiptare në Kosovë e revoltuar nga disa veprime që në kohën kur ishte opozitar, zoti Kurti bënte disa veprime revoltuese ndaj pushtetit aktual, duke mos u pajtuar me vendimet e tyre. Opozita e deri tashme e shfrytëzonte rastin që t'i hakmerret atij, që kthej në një farë mënyre atë që zoti Kurti me të tjerët e bënin duke penguar punën e parlamentit me bomba të ndryshme që i ndishin brenda në parlament, edhe duke u rritur, duke u thequr prej dëshirës për hakmarrje politike, ata në një farë mënyre u bën bashkëpunëtor të fuqiqit në luftimin e të metave që gjatë qeverisë ndodheshin në Kosovë. Gjë që nuk është e mirë, nuk është e mirë as për shqiptarët, nuk është e mirë as për Albin Kurtin si kryeministër, po nuk ishte e mirë për gjithë qytetarët, sepse për i natë të dikujt të bashkëpunojsh me atë i cili historikisht, tradicionalisht, do të ketë në kthetra dhe sinon të robroj, nuk është punë e mirë, po aq hiç më tepër nuk është punë patriotike. Edhe pasi atëherë kam ndjekur me kujdes këto ngjarje, më kujtohet se politikanë edhe intelektual të shquar një mlef e kanë paraqitur publikisht. Zonja Tahiri, që në atë kohë ishte personi se ajo ka kapacitet politik, që u thiqte bisedat midis Serbisë dhe Kosovës. Edhe kishte kritika të ashpra, a janë këto biseda shtet më shtet, apo janë biseda teknike, edhe ajo atëherë mundoheshte që t'i paraqesi se ne me Serbinë bisedojmë shtet më shtet. Më vonë kjo bisedë shtet më shtet nuk doli se ka qenë shtet më shtet. Edhe Kurti si revolucionar, historikisht, në mënyrë tradicionale, nuk pajtoheshte me këto veprimet e qeverive aktuale. Nuk pajtoheshte edhe me veprimet e themelimit të gjykatës Kinse Meseli në Kosovë, por vetëm emri Meseli në Kosovë, gjykatës e cila faktikisht kishte ndikimet të gjykoj sipas rregullave dhe direktivave të Serbisë. E të gjithë këto bën që ta ulin pozitën udhëheqëse të vetëvendosjes, edhe të vim në një rezultat zgjedhor, i cili përsëri mundëson që vetëvendosja të bëjë qeveri, por megjithatë jo të bëjë qeveri vetë, po të bëjë një farë koalicioni me ndonjë parti tjetër. Kryesisht këtu i kanë shansat jo të gjitha partitë, sepse Kurti e ka parasysh se nuk duhet të përfshijë në qeverisjen e ardhshme partitë të cilët kanë pas individ të korruptuar, që kanë zhvilluar korrupsionin, të cilët kanë pas një background patriotik ushtarak të kaluarën, por megjithatë nuk kanë ditë të mbrojnë atë background patriotik. Edhe e kanë plaçkytur në Kosovën, duke ndërtuar apartamente vetanake multimilionshë, duke e plaçkytur pozitën e vështirë të qytetarëve të Kosovës e kështu me radhë. Edhe i gjitur në këtë pozitë, u bën disa lëshime në qeverisjet e kaluara.
qeverisja e Mustafës bëri diçka që aktualisht nuk është desh ta mendoj ta bëj, të nënshkruaj marrëveshje për asociacionin e komunave serbe në Kosovë. Njëjtën gjë bëri pastaj edhe zoti Thaçi. Edhe vunë në Kosovën në një pozitë shumë delikate. E tash, në këtë qast, kryeministri deri tashmë Kurti merret me sanimin e gjendjes së kaluar. Nuk ka pas kohë shumë të merret, edhe pse ka arritur shumë në atë aspekt, me rezultate në ekonominë sociale kështu, por megjithatë kryesorja është se ai nuk i ka pas dyert e lidhura, e kanë akuzuar se po i prish marrëdhëniet me një shtet me cilin tradicionalisht shqiptarët kanë marrëdhënie të mira, pa marrë parasysh kush ka qenë kryetar parti ose kush ka qenë kryeministër. Një shtet i cili e çliroi Kosovën bashkë me vetë kosovarët, e ndërtoi Kosovën si shtet, u bë shtet i pavarur, por megjithatë u akuzua Kurti se kinse i ka prishur relacionet tradicionale midis Kosovës edhe SBA-ve, gjë që absolutisht nuk është e vërtetë dhe nuk është sakt. E të gjitha këto gjëra janë nënveshur zotit kryeministër si pa aftësi e tij për të bërë politikë, për të bërë diplomaci. Tash pyetemi, cila është ajo aftësi? Nëse quhet aftësi se duhet të nënshkruhet një marrëveshje për shkak se ka thënë Amerika, një marrëveshje e cila nesër Kosovën do ta coptoj copa, ku Kosova do të bëhet shteti kishave serbe edhe i shtetit serb. Sepse një asociacion i tillë, pa marrë parasysh sa e lavdrojnë funksionarët e BE-s. Funksionarët e BE-s duan t'i bëjnë lajka Amerikës dhe të tjerëve se ja, ne jemi me ty edhe ky njeri e ka gabim, se po qëse nuk është ky njeri, atëherë situata do të shkojë më ndryshe në relacionet Kosovë-BE, Kosovë-SBA. E patëm në rastin kur atëherë profesuesi amerikan përgjegjës për Kosovën, zoti Grenell, faktikisht të rrëzoj nga pushteti me kandidacionet e zotin Kurti. Por ajo solli që qytetari i rëndom të revoltua dhe i siguruan pastaj një fitore të plot, e cila i mundsoi Kurtit që të qeverisë në këtë mënyrë derisa është tash. Edhe tash çdo akuzë që e ka bërë kushdo qoftë, edhe ato që në mënyrë direkte kanë punuar në bashkëpunimin midis Serbisë dhe Kosovës, se gjoja në kohën e atyre ka qenë një punë më e mirë, më e sistematizuar në politikën e jashtme, ajo nuk është e vërtetë dhe do të ishte shumë dobipruese, po që se ajo mi besoj thellë se do të bëj këtë punë zoti Kurti, sa më shpejt do të bëj qeveri. Sepse çdo vonesë në bërjen e qeverisë sjell konsekvenca tjera. Bllokohet puna e qeverisë, duke u marrë me gjëra terciale. Tash do të merremi me zhvillimin ekonomik, do të merremi, do të votojmë asociacionin serb, e kështu me radhë. Kur përmendet ndërhyrjen e ndërkombëtarëve tani është pak kontradiktore kur bëhet fjalë për shtetet të ndryshme të Ballkanit, për shembull, përmendet në Kosovë rastin ku me asociacionin duan që të realizohet, domethënë si projekt i tyre, por nga ana tjetër neve na drejtohen me duhet i kryeni detyrat e shtëpisë dhe duhet të merreni me detyrat e shtëpisë ju brenda shtëpisë suaj. Domethënë, a nuk duhet edhe në këtë drejtim sikur ata të merren me detyrat e shtëpisë së tyre dhe ndërkombëtarët të jenë një farë lloj mbështetje në proceset
eurointegruese apo procese demokratike të shteteve? Në lidhje me këtë, unë kam pasur gjithnjë dhe kam një mendim të veçuar. Atë ua kam thënë edhe në takime që i kemi pasur me përfaqësues të BE-s, nivelit lartë edhe të nivelit mesëm, në kuadër të Këshillit të Ambasadorëve. Unë mendoj dhe jam i bindur në këtë, se ne duhet të punojmë. Edhe në një takim të fundit ashtu e tha edhe një përfaqësues evropian, kur ne gjithnjë vëmë në fokus ndryshimet kushtetuese këtu, si kusht bazë që Maqedonia të ecë edhe një hap përpara drejt integrimeve evropiane, ashtu siç ndodhi rastin me Shqipërinë. Unë nuk mendoj ashtu. Edhe u kam thonë edhe atyre, edhe besoj se ashtu është. U kam thonë se ju tentoni të bëni shtypje këtu të deputetet të klasa politike në Maqedoni, që ata mos merren me reformat e thella, luftën kundër korrupsionit, sistemin e drejtë juridik, reformat në drejtësi. Edhe të thoni deputetëve, ja, ne u bëjmë juve lëshime, nuk u avem zorin që të votoni për luftën kundër korrupsionit të lartë, të shtresave të larta politike. Nuk ju avem zorin të bëni reforma në administratën publike. Po së të nuk u avem zorin juve që të mos bëni administratë partijake. Ju këtu bëni çka doni, bëni administratë partijake, por kërkesa jonë është që ta votoni kushtetutën, që të zgjidhim këtë çështje, edhe bullgarët t'i vëmë kushtetutë, edhe këtë gjë e shohin se ideale u zgjidhen problemet në Maqedoni, gjë që nuk përkon me të vërtetën. Ne historikisht sa herë që kemi tentuar ose kemi bërë ndryshime në preambulën e shtetit, se preambula ka qenë mollë sherri në Maqedoni. Prej 93-shit, unë kur kam qenë deputet, e deri sot është ende mollë sherri. Ne gjatë kohës së marrëveshjes së Ohrit, flas jo për gjitha partitë politike, por si partia atëhershme si PPD, ne vëmendje të madhe dhe luftë madhe kemi bërë që preambula të jetë ajo e cila e pasqyron realitetin e vendit. Edhe jemi angazhuar për një preambulë qytetare, ku nuk do të ketë një popull edhe shumë pakica. Por, natyrisht, edhe pse ashtu filluan bisedat në marrëveshjen e Ohrit, ku krijuam shtet të qytetarëve të barabartë, ajo preambule ndë ekziston në marrëveshjen bazë të Ohrit. Por më vonë, dikujt nuk i pëlqeu ajo, edhe insistuan që mos të ngulim këmbë në shtetin qytetar, po të ngulim këmbë në shtetin e një populli edhe shumë pakicave. Madje në klasën politike shqiptare më vonë e quajtën dhe krenari, jo këto pakica nuk mjaftojnë, duhet shtojmë hala pakica. Edhe tash kemi një rast kontradiktor, ku në atë rastin e atyre pakicave që duhet shtohen, ka edhe pakica që kanë 78 vetë. A mund bëhet popull me 78 vetë? Nuk ka shans, se jemi pjesë e një populli. Pjesë e një populli cili jeton në shtetin Maqedoni. Nuk ka askull në botë popull, pjesë e një populli të jenë 78 vetë ose 200 vetë. Edhe kështu bie poshtë pozicioni juridik. Në këtë mënyrë, por krahas pozicionit juridik, atëherë bie poshtë edhe vlera e gjuhës. E tash ne jemi në situatë ku bisedojmë se a duhet jemi 20%, a s'duhet jemi 20%, pse si jemi shqiptar jemi 20% e kështu me radhë,
e harrojmë ne atë historiatin se si erdhi ajo deri në 20%. Ajo erdhi sepse bashkëbiseduesit tanë nuk kanë dashur që të jemi ne gjusisht të barabartë, po gjusisht të jesh 20% të mos jesh shqiptar. Kjo do të thotë se nesër, po që se vinë ndryshimet, edhe bullgarët bën pjesë e kushtetuesës, edhe kroatët, edhe vlejet, nuk e di që s'kam edhe unë kundër, asgjë kundër tyre. Por këta e ulin ende më ullet pozitën tonë kushtetuese. Ani pse ne këtë bëm, gjoja, krejt do t'i bëjmë ne kompromisit, që të bëmi pjesë e BE-s, që të bëmi pjesë e NATO-s, edhe pse nuk kemi qenë ne faktor që kemi ndikuar të bëmi pjesë e NATO-s. Po, faktor ka qenë interesat e fuqive të mëdha, interesat e vetë organizatës, kështu që ajo është mirë për Maqedoninë. Na për një shteti të brisht, ku nuk kemi qenë shumë të sigurt në mbrojtjen e integritetit territorial shtetit, sepse aq kemi kapacitetin, tash jemi bërë një vend i cili është në umbrellën e NATO-s, për të cilën kontribuojmë na, edhe cila umbrellë gjithashtu është umbrellë mbrojtëse jona. Kështu që nuk mendoj se duhet ne natë ditë fokus tonë ta kemi ndryshimet kushtetuese. Duhet në fokus të kemi ndryshimet që bën në çdo segment të jetës, ashtu si që kërkon BE-ja, një administratë publike jo partijake, një administratë publike efikase në shërbim qytetarit, një drejtësi e barabartë për të gjitha, jo selektive, një drejtësi e jo korruptuar, në mënyrë që korrupsioni mos jetë një pikë e cila i sjell dëme shkatrimtare këtij vendi. Se me eliminimin e korrupsionit, atëherë do të krijojmë perspektivë shtetit tonë të ecë drejt përpara. Por kur përmendet gjithashtu se duhet edhe theksuat disa çështje shumë të rëndësishme në këtë drejtim, të cilat më ngelen në kokë, qëndrimi i Bashkimit Evropian drejt dhe kushtin, të cilin e kemi kryesor, janë ndryshimet kushtetuese, patjetër. Do të thënë, qëndrimi i autoriteteve politike qeveritare momentale është se të gjehet një alternativë e cila do të ketë ndonjë marrëveshje, edhe pse s'do të ketë, e këtë e tha ishin decit edhe autoritetet e Bashkimit Evropian, ku do të garantohet se nuk do të kemi kushte tjera përpos kësaj dhe në këtë drejtim. Por nga ana tjetër, a nuk po shfrytëzohet ky element edhe kjo pozitë për politika ditore, ndoshta edhe për të mbuluar diçka të cilën e kemi aktuale, apo shifni hapa konkret të kësaj qeverie në luftën kundër korrupsionit apo në reforma tjera të cilat janë kyçe në këtë drejtim? Është vërtet ajo se BE-ja është e interesuar, se vetë BE-ja nuk ka politikë monolite të jashtme. Ajo ka dy lloj politika. Ka politikë vetanake që bëhet në vendet anëtare dhe politikë të përbashkët. Në politikën e jashtme vetanake, shteti mund sjellë një vendim i cili përjashtohet prej politikës së përgjithshme evropiane. E kemi rastin Slovakisë, kemi rastin Greqisë, Romanisë, 5 shtete të cilat nuk e pranojnë pavarësinë e Kosovës, por ja, Kosova dal nga dal, po më se ju hapron drejt Bashkimit Evropian. Ka raste ku interesat e vendeve anëtare më tepër lidhen si të realizueshme, po që se bëjnë një bashkëpunim më të ngushtë me Bullgarinë se sa me Maqedoninë. Interesa ekonomike, interesa
shëndetësore, sociale, interesa politike, interesa ushtarake. Edhe këto janë gjërat parapashme se mund të ndodhin. Edhe politikanët kur i realizojnë këto, thonë mirë, po që se vënë rasti që këto shtete ta vënë në peshoj Republikën e Maqedonisë edhe Bullgarinë, për cilin shtet do të anoni, edhe thonë, për ne nuk ka shans të anojnë, do të anojnë për Bullgarinë. Në politikë qasjet pesimiste nuk janë dobi pruse. Ti duhet të bësh aktivitete politike, qoftë në bashkëpunim të shpesht ekonomik, politik kështu me radhë, që gjithnjë të jesh në favor ndaj atij i cili mendojsh se duhet i bësh koncesione politike. Edhe mos aftësia që ti bësh për vete shtetet të jenë favore, nuk duhet gjikuar gjithnjë përpara Bullgaria është shtet më i madh se na, Bullgaria ekonomikisht është më se na, edhe neve nuk mund të përkrajnë. Kjo nuk është spaku e vërtet, se ne kemi raste kur tërë Bashkimi Evropian 1992 ka qenë kundër nesh. Tërë, edhe ka qenë në mënyrë shumë agresive. Qësisht deklarata e Lisbonës ka thënë se ne nuk do të pranojmë një shtet në emrin e cilit qëndron fjala Maqedoni. Shumë më egër se tash. Por ja, politika zhvillohet dita në ditë, ngjarjet zhvillohen. Mbas 30 vjet më u bë, ndodhi puna që nuk doli ashtu. Kemi shtet që quhet Republika, tash e bëm Maqedonisë Veriut, po në trup e ka fjalën Maqedoni. Do të thotë në kundërshtim me deklaratën e Lisbonës. Edhe asnjëherë nuk duhet të thomi na se ja, vetëm ne duhet të hekim dorë nga ajo që mendojmë se nuk duhet të hekim dorë, edhe ta plotësojmë atë që kërkon Evropa dhe punën të zgjidhen. Me planin e ri të zhvillimit, qësisht për zhvillim të Bashkimit Evropian. Dhe me planin e zotit Macron në 2018 më duket ishte, ku u bën reforma në BE, aq sa u bën ato si ishin kushtet çfarë reformash. Reforma më e madhe është deshtë bëhet sjellja e vendimeve jo me unanimitet, por ta zonë me konsenzus me -2 ose -1 aty pari, në mënyrë që mos i jepet mundësi një shteti të ketë të drejtën të pengojë shtetet tjera në ecjen drejt BE-s. A mundet që të vënë kushtet? Po, aty ka klauzulë që po që se një shtet i kryen të gjitha obligimet që i ka marrë, bën reforma këtu, bën reforma atje, edhe kur shkohet, diskutohet në kaptina më sensitive është kaptina 23. Dhe shtet ka të drejtë të vene nga një vërejtje edhe të ngulje këmbë. Edhe nuk do të thotë ajo tjetë Bullgaria, mund tjetë një shtet tjetër. Edhe Maqedonia nuk mund të shkoje përpara, ashtu siç i thanë Shqipërisë, nuk mund të shkoje kjo përpara, për arsye se zoti Belerin e kanë shtynë në burg, një minoritar që u bë prefekt në një komunë në Shqipëri. Edhe në mënyrë indirekte, Greqia e bëri atë duket deputet evropian. Që do thotë këto gjëra nuk do thotë se nuk mund ndodhin. Dhe jo rastisht kërkohet garanca. Po a mund t'jape kush garancë? Unë nuk besoj se kush mund t'jape garancë pikërisht për shkak të unanimitetit në vendimmarrje. Edhe natyrisht çdo shtet ka interesat e veta, po që se dikush për Francës blen Mirage 15 e na kërkojmë do një tank ose atë natyrisht ai shteti do të mbrojë interesat e atij shteti që blen ekonominë, e zhvillon ekonominë atij vendi. Jo në aspektin politik është e kuptueshme. Por
në aspektin moral nuk e di sa është arsyeshme. Por marrë parasysh gjitha zhvillimet të cilat i shohim edhe në vendet e Bashkimit Evropian dhe zhvillimet e fundit në Bashkimin Evropian, por edhe raportet SBA-Bashkimi Evropian në lidhje me qëndrimet e presidentit Trump, por edhe qëndrimet e vendeve të Bashkimit Evropian në lidhje me konfliktin, luftën Ukrainë-Rusi. Janë duke u zhvilluar bisedime, por këtu më intereson edhe një pjesë tjetër. A do t'jemi në fokus të Bashkimit Evropian, marrë parasysh këtë situatë, a do t'jetë në fokus zgjerimi i Bashkimit Evropian dhe përfshirja e vendeve të Ballkanit Perëndimor në këtë proces? Do t'jetë fokusi në zgjerimin aty në radhë kush mund të parashoh saktësisht posaçërisht atyre vendeve që janë i jashtë BE-s, që nuk janë vende anëtare, që nuk janë politikë bërës drejt për së drejti në politikën e jashtme BE-s. Por a është interes i BE-s që bëhet dhe zgjerimi gjithsesi se është. Sepse me proklamimin një politike krejt tjetër të SBA-ve ndaj BE-s, tash ndryshon mjaft edhe raporti BE-SBA, BE Bashkimi, BE Ballkani Perëndimor. Mos harrojmë në faktin se dhe gjatë luftës së dytë botërore, SBA-t i kanë dhënë përkraje të madhe ushtarake e Evropës. Derisa SBA-t nuk u angazhuan në drejt për së drejti në luftën e dytë botërore, Evropa kishte probleme, se vetë Gjermania luftonte i kishte okupuar disa vende evropiane. Edhe kjo politikë e cila pa pritur e pa kujtuar ndodhi një kthim 180 shkallë mbrapsht, dhe duhet të punohet që të ndryshohet. Shtetet e Bashkimit Evropian, ato që janë të fuqishme, kuptohet këtu Franca, Gjermania, me të madhe angazhohen që në takime të drejt për drejta me presidentin Trump ta ndryshojnë këtë politikë që ai aktualisht e praktikon jo vetëm ndaj Evropës, e praktikon ndaj Meksikës, vendeve që e rrethojnë, ndaj Kinës, kundërshtari më i madh politik dhe ekonomik i SBA-ve janë Kina, ashtu e thot në raportin e vetë edhe CIA. Mirë po, natyrisht e SBA duke u ndodhur në këtë labirith problemesh, nuk e ka atë luks të merret me probleme minore, të cilat në të kaluarën edhe administrata Biden e ja besuan BE-s. Mirë po BE-ja e ka aq kapacitetin. Aq më tepër në kohë kur u angazhu drejt për së drejti në mbrojtjen e Ukrainës si territor, sovranitetin e saj, mbrojtjen e Ukrainës si shtet ekonomikisht i pasur, i cili ka kontribuar dhe kontribuon në ushqimin jo vetëm të Evropës, por gati tërë botës, sepse prodhon grur gati për tërë botën, prodhime ushqimore. Edhe ne kemi filluar një kohë që të eksportojmë prodhime ushqimore në Ukrainë, e tash gjithë ky zinxhir i bashkëpunimit ekonomik tash kputet për arsye se Evropa, edhe pse ekonomikisht është ndër vendet udhëheqëse, por nuk është aq shumë sa që ekonomia e saj çdo ditë të prodhoj makineri ushtarake që t'ja falje Ukraina me atë makineri moderne ushtarake t'i kundërvijet Rusisë, si shteti i cili dihet se ka arsenalin më të madh
bërthamor sot e kësaj ditë në botë. Madje edhe më të mos sa vetë SBA-ja. Kur përmendet pritjet, kur përmende procesin dhe vitet gjatë pritjes për të bërë antare fuqi pilote NATO-s, tani jemi në një situatë të tillë, në pritje para dyerve të Bashkimit Evropian, përfitimet dhe beneficionet pak i përmendëm në këtë emision edhe pse nuk na premton shumë koha, por Bashkimi Evropian ka përmendur dhe autoritetet si që kemi dëgjuar deklaratat e tyre se 2 vendet të Ballkanit Perëndimor deri në vitin 2030, në vitin 2027 vetëm do të publikohen ndoshta edhe emrat e tyre. Kemi progres mjaft të madh në Malin e Zi, dhe po e shohim si që i diskutuam edhe zhvillimet në Shqipëri dhe progresim të cilin e bëjnë reforma. Do në të thotë që ende po ngecemi në këtë hapësirë kohore ku jemi të mbyllur në proceset të caktuara apo kontekstet të caktuara derisa vendet tjera po shkojnë përpara. Hapësira kohore nuk është shumë e sigurt. Në Shqipëri e kam planifikuar se Shqipëria do të jetë antare fuqi pilote e BE-s diku në vitin 2027, por në 2030 do të Rama thot po se po, si punë e krye. Përmbyllet i gjithë procesi. Te na ato parashikimet janë gjithashtu se po që se ecim me tempo të fortë të zhvillimit, pikës pare të luftës kundër korupcionit dhe krimit organizuar, pas të zhvillimit ekonomik, atëherë edhe ne synojmë që po të njëjtën gjë të arrijmë deri në vitin 2030. Gjë që është shumë njerëzor edhe shumë morale. Por, po që se ndodh, ashtu si që ka ndodhur deri tash, që në raportet vjetore, Komisioni Evropian, kur flet për Shqipërinë, thosë se Shqipëria në këtë lëmi ka bërë një zhvillim të konsiderueshëm. Ashtu e kanë fjalinë. Konsiderueshëm do të thotë ka dhënë dysh. I kënaq. Thotë, ti je për dysh, por lufto për tresh. Edhe po që se ky shtet nuk lufton për tresh, 4 dhe 5, atëherë është kohë të shpresoj se do të arrijë qëllimin 2030 ose 2027 që të bëhet antare fuqi plot, sepse Europa tash ecë përpara. Europa e shef se ka gabuar atë për cilën dikur u angazhua Jacques Chirac edhe Tony Blair, të bëjnë forca të bashkuara ushtarake evropiane. Se nuk mund të Europa të mbështet sovranitetin e saj territorial, kryesisht me teknikën ushtarake të Amerikës edhe finansimin ushtarak të Amerikës. Sepse Amerika vetë kërkon, po që se doni mbrojtje, duhet finansoni. E po që se finansoni, nuk duhet finansoni 2%, po mbi 2%, sepse ato armë duhet t'i paguje dikush që t'i bëje fabrika. E ai tash shef interesin thjesht personal SBA-ve, edhe thot nuk kanë nevojë Amerikanët, taksa paguesit Amerikanët pagujnë për ju, të mbrojnë juve, a ju të dilni të shkoni në resorte ndryshme në botë, bëni det, pushim deti. Tash obligimet brenda Evropës rriten. Donë së donë, Evropa është e obliguar të bëje një mbrojtje të vetë ushtarake, një zhvillim të vetë ekonomik, të gjeje mënyrë se si një shtet me cilën bashkëpunojmë gati 2 dekada, SBA, të ikje sankcioneve ekonomike që SBA i aplikon ndaj vendeve tjera, si që i aplikon. Sepse ekonomia jonë aq e vogël, sa që ato tarifat e Trumpit nuk mbushin as një vrim të buxhetit të SBA-ve. Po që se ne punojmë, do të vijë koha që vetë
BE do të ketë interes të thosë urdhënoni, bëni pjesë e juaj se jeni vend i vogël, por ne pa ju nuk mund të bëjmë. Se çdo kush e ka vlerën e vet. Dashur i vogël, ndash i madh, në Kombet e Bashkuara, shtetet janë shtete pa marrë parasysh madhësinë e tyre. Ato janë shtete. Ne në kohën e luftës liri për Irak, SBA bën një aksion që të bëjnë sa më shumë shtete rreth aksionit së bashku të sulmojnë Saddam Husseinin. Ne atëherë s'kishim përveç aty në pushkave M48, armatim tjetër, por në vizitën që e pas zavendës ministri Amerikan i mbrojtjes, Wolfowitz, në takimin që e pat me zotit Trekovski, i tha atij, ne jemi të vetëdijshëm se ju s'mund të ndihmoni shumë në këtë luftën që e bëjmë kundër Saddamit. Po ne duam t'ju kemi ju. Ani se jeni shtet i vogël. T'ju kemi të qeni me ne, që ne t'i thomi botës se ishte ky një koalicion gjithë të përfshirë i shumë kombujve. Nuk ishte interes vetëm i SBA-ve edhe Mbretërisë së Bashkuar. Edhe ato do të kenë ndonjë zor të tillë që do të na drejtohen neve, a mund ju ta kryeni këtë punë. Ashtu siç e patëm në rastin në jurisprudencë, nuk e di saktësisht, ishte deklarata e Romës, ku ushtarët amerikanë nuk liroheshin për ndjekjeve penale në rast të një krimi ose lufte të bërë në lufta të ndryshme në botë. Ne atëherë votuam atë, edhe pse ishim vetëdijshëm se nuk u desh ta bëjmë, por u votuam, edhe ajo është si një shtrydhje dorës shtetit me cilin bashkëpunohesh në ngushtë. Se fundit ata na kanë ndihmuar shumë gjatë këtyre viteve. Tepër shumë, duke marrë parasysh sa e kemi mundësinë ekonomike, politike kështu me radhë. Por kjo është bashkëpunim ndërkombëtar, edhe këtu nuk ka dilema. Unë jam më i madhi, edhe pse tash kohëve të fundit lansohet ajo politik, por megjithatë çdo gjë e ka atë kufirin e vet. Zoti Aliri, duke sublimuar të gjitha çështjet të cilat i diskutuam tani dhe të gjitha këto pika duke filluar nga ngjarjet e fundit në Serbi, zhvillimet në Shqipëri, Kosovë, gjithashtu edhe prioritetet e Bashkimit Evropian dhe më të tjerë, do të kthehemi përsëri tek autoritetet qeveritare në vend dhe qëndrimin e vet kryeministrit Mickoski, i cili tha se jemi mbështetës të administratës së presidentit Trump dhe politikave të tyre. Kjo zonë neutralitetit, të themi, do me thënë në mes të politikave të Bashkimit Evropian dhe SBA-ve, a do të na sjell benefite në këtë drejtim, apo mendoni se do të na çojë në një rrugë komplet tjetër dhe do të marrim një drejtim ndryshe nga ajo të cilin e kemi rrugtuar deri tani? Ka lloj mendimesh në lidhje me këtë. Veçanërisht një pjesë e opozitës, edhe ata të cilët e mbështesin opozitën, këtë quajnë si një gabim edhe në mënyrë direkte fajsojnë kryeministrin. Madje në mënyrë sarkastike se vizitën e parë bëri në Amerikë, po nuk e vunë në rendin e parë, vunë në rendin e dytë, e kështu me radhë. Ato janë punë qesharake që në protokoll diplomatik çdo gjë e ka rendin e vet. Kush ku mund të jetë dhe kush ku duhet të ulet në çdo rast, qoftë në darkë, qoftë në drekë, qoftë në biseda politike kështu me radhë. Por vetë fakti që ke qenë pjesë e manifestimit një shteti shumë të madh, i cili ka 1.800.000, 280 milion, 300 milion, sa herë, po një shtet që fuqimisht ekonomikisht është udhëheqës botëror i ekonomisë,
edhe i çështjeve ushtarake, mbrojtjes kështu me radhë. Ta qush këtë se nuk është asgjë, është me të vërtet qesharake. Po, çka do të bëje? Ai me siguri është nisur nga ajo çka ka bërë deri tash BE-ja për Maqedoninë. Edhe ka bërë mjaft, edhe ajo nuk duhet nënçmuar çka ka bërë. Ekonomikisht ka ndihmuar gjithësinë, kush e di sa milion, ka ndihmuar ekonominë, ka ndihmuar komunat. Në ka njohur masandaj me emrin kushtetues. Këtër punë se na pastaj atë e më rëndru. Ka qenë për krahasi ynë në integrimet evropiane, është edhe sot e kësaj dite. Por asnjëherë as zoti Moskovski, as ndonjë parti tjetër politike nuk ka thënë se ne tash nuk jemi të interesuar të bëhemi pjesë e BE-s, lidhemi kryesisht me Amerikën. Por kjo është politikë e dyshme. Do të bashkëpunojmë me të gjitha ata të cilët do të na përkrajnë neve, qoftë në rrugën e integrimit evropiane, qoftë në rrugën e mbrojtjes së integritetit territorial, qoftë në rrugën e bashkëpunimit në gjitha fushat e jetës. Edhe nuk ka nevojë këtu për kritika pa bazë. Ja, ju për shkak të Amerikës e lëshuat Evropën. Në asnjë deklaratë, zotin Moskovski nuk thot ai se prioriteti ynë nuk është BE-ja. As BE-ja deri tash thot se Maqedonia nuk është prioriteti i BE-s, sepse me planin zhvillimor që aprovoi kohëve të fundit BE-ja, e që është diku $60 bilion, tash Maqedonia dhe Shqipëria i morën ato kësët e para. Po, ndër vendet e para. Ndër vendet e para. Ajo tregon se BE-ja është e interesuar, pa marrë parasysh këto mosmarrëveshjet, gjithsesi tempon e ecjes përpara në integrime, por Evropa është e interesuar. Gjithashtu e interesuar është edhe Maqedonia, edhe Shqipëria në rastin tjetër. Edhe këtu nuk duhen merret kjo tragjike, asësi, sepse këtu asnjë politik nuk është lëshuar. Por ne jemi shtet evropian, ne krejt duhet me Evropën. Nuk është e vërtetë punë. Ndrysh është puna e Serbisë. Serbia me Evropën nuk i ka pas punët mirë. Në aspektin se Serbia nuk e ka votuar asnjë deklaratë të shërbimit të jashtëm të BE-s në lidhje me zhvillimet në Ukrainë. Ne si shtet avancojmë, i kemi aprovuar të gjitha deklaratat në këtë aspekt. Ne jemi në përparësi. Pastaj Serbia emocionalisht, historikisht ka qenë e lidhur me Rusinë, që ishte në kohën e carave. Edhe ende ajo është si një qinç me dy nëna, thith ndihmë edhe për Rusisë, se nuk i ve embargo asaj, thith ndihmë edhe për BE-s. Po Kina është realitet i politikës serbe, sepse Vučići ka pas konceptin e tij se po që se Europa nuk ecë përpara, atëherë ne do të mbështetemi në Kinë, zhvillim ndihmë ekonomike, edhe do të mbështetemi edhe në Rusi. Por do të përpiqemi që t'i mbajmë të gjitha afër, asnjërin mos e largojmë. Ne këtë politikë e kemi hek prej rendit ditës bashkëpunimin në ngushtë në çdo lëmi me Kinën dhe Rusinë. Edhe dihet se jemi përqendruar kryekput në bashkëpunim me BE-n, edhe parametrat ekonomike tregojnë një gjatë të tillë. Ne do të kishim shumë për diskutuar, ndërsa mua më mbetet pak kohë, vetëm t'ju falenderoj sinqerisht që ishit pjesë e këtij emisioni dhe folëm për shumë
çështje të rëndësishme dhe në zhvillimet të cilat janë përreth nesh në Ballkanin Perëndimor, por edhe më gjatë. Faleminderit të ftesën. Të nderuar teleshikues, këtu edhe përmbyllim këtë emision ku diskutuam çështje të rëndësishme në zhvillimet në shtetet e Ballkanit Perëndimor, por edhe zhvillimet gjeopolitike, me mysafirin e veçantë të cilin e kisha sot, njohësin e thellë të proceseve, një proces të gjatë në diplomaci dhe në skenën ndërkombëtare. Isha ambasadorin ton, zotin Muhamet Alili. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Shihemi në edicionin e radhës.